Ai ju kujtohet Florian Salihu, të cilit i mohoi e drejta e shkollimit vetëm për shkak se është në karrocë. Rëfimi i thënë për Kiks Kosovën bëri që të reagojnë institucionet komunale dhe Florentit t'i mundsohet realizimi i një ëndre. Sot ai po vion mësimet në vitin e dytë në gjimnazin Hifzi Sulejmani në Fush, Kosovë. Florenti thot se Kiksi i a ndryshoi jetën. Jeta jam ka ndryshu pi adi që jam regjistru, me shokë po e kaloj shumë mirë, kushtet janë të mu plëcu, toaleti veç mu ka bo, janë edhe janë të munu me ma bo dhe liftin për me ungjit në kabinet në altë. Këtë eksperienca ti përja bën më të let e më të bukur, shokët dhe shoqet e klasës. Mirë shumë, me shokë si do mës, kaloj shumë mirë, i falë në dërëj kejtë, shokët edhe shoqet. I falenderoj që pëm rinë ofersarë për kam nevoj, si për ndime, si për gjithka, i kam ofer vetit. Ai nuk do as ta mendon se si do të ishte jeta e ti, nëse nuk do të vazhdon të shkollimin. Jeta jem i shkon shumë e keqe, nëse si jam, nëse si isha regjistru në shkoll, jeta jem i shkon total e me pak nash me... Jo, veç jeta, po edhe une si shani mirë, nëse si shakon mesin e shokve, mesin e këtyne mësim dhonë të. Të lumtur që kanë Florentin mes tyre, janë edhe shokët e shoqet e klasës. Me Florentin kaloj në shumë mirë, dhe nëse që kohë në e farë diferencë, dhe nëse me tonë, po e këna po si dësë matë mirë, edhe në kemë respekt shumë për to, i rrimë gotë i shqyqërë, e kaloj në shumë mirë me tonë. Lavde për të ka dhe kujdestari i klasës, i cili thot se kanë bërë gjithçka që ai të mos ndihet i diskriminuar. Florenti është një onë për nëzënëzën më të mirë në klasë të, atmosfera në klasë në të përgjësin shkollë është gjithë përfësirëse, e cila ja mundësën që Florenti të mujnë kuadru në procesin e të nëzënën, po ashtë në aspektin e infrastrukturës ju në bodi sa përmisime për më përshtatë Florenti qasin dhe me posë qasin më të letë në shkollë. Ashensori është duke regulu është për e cesë për projektimit, po ashtu banja është e regulume, bojmë që mësë bashkëpunim edhe me kolegë tjerë që Florenti mos mundin diskriminum, po me konë sa ma ofër neve, me më inkuadrum procesin e mësuarit. Më e lumtura në këtë histori është e ëma e Florentit, këmgulja e të cilës triumfoj mbi pengesat që i biri saj i pati për të regjistruar në shkollë. Këm taku shumë nona, kanë thonë të falen të rujna, se ta kemi po hojrin. Nuk është një punë që e kom po one vetëm se kom mujtë, po one e kërkoj drejten e fëmisë tem, edhe ju dho, i apeloj të gjitha nonat, pa morë parasysh, ke me nevojat veçanta, s'ke drejten e fëmisë vetëmi kërkut. Këtë lumturi e përmbush edhe shoqëria Florentit, për të cilët thot se po e luajnë rolin e asistentit, për të cilin a i ka nevoj. I falenderoj gjithë profesurat, stafi që jëmë të, nuk kam vrejtje dishka, mirë shumë. Në ekstrem janë të e pritë mirë, unë aty nuk kam qka thëmë. Unë kam emocione për shuk e shuqe, si dhe mos është një grupë shukësh, si të është një klasë, unë e Florentin dhe është një tite Lena Nive. Ajo është një knatësi për mua shumë, me qenë se asistent nuk ka, edhe një po du mi cik, qa është kam jep emocione, kjo është një emocion gëzimi, kërë më thujnë tite, nështë tam takuj në rrugë, të pru Florentin shkull, ma morën e bin shkull. Edhe dyta është, që thujnë ti të rriti, mos u lëllë se ne bimë Florenti dhe të banisa. Edhe Florenti është pëndim vetër ma mirë, është ma i kënoqën, e ka atë bëllëqeqen të shka një ndryshim për shote. Florenti për dhe tonë është një ndryshim shumë i madhë, është një knatësi. Unë atë momente kërë shë thujnë unë, kërë në thirë thëtë nënë hajde mërëm, se më kam prushyk, beso unë e kojë.